Rritja e agresionit rus në Ukrainë ka kthyer sytë e SBA-ve dhe BE-s nga Ballkani. Frikar se Putin mund të tentoj destabilizim duke e përdorur shtetet satelit të ti si që janë Bosnia dhe Serbia. Por teksa situata në Serbi duket më e qetë, Bosnia shihet si rrezik. Pak ditë më parë zhvilloi një vizitë në Bosnjë sekretarja jashtme britanike Liz Truss. Para luftës në Ukrainë, Bosnia tentoi nisjen e konflikteve dhe tashmë është vënë në monitorim. Truss u shpreh se ndërhyrja ruse në Ballkanin Perëndimor rrezikon ta çojë rajonin përsëri në luftë. Gjenocidi i Srebrenicës dhe rrethimi i Sarajevës ishin vetëm dy nga mizoritë që na lanë të tmerruar. Ne tham kur më, jo më në Europë. Megjithatë ka shenja të ndërhyrjes ruse këtu sot, të cilat rrezikojnë të na zhysin përsëri në ato ditë të errta, tha ajo. Por të shqetësuar janë edhe gjermanët. Berlini ka vendosur që të rikthejë trupat ushtarake në Bosnjë 10 vite pas largimit të tyre. Qeveria gjermane mori vendimin të dërgojë deri në 50 trupa në kuadër të misionit paqëruajtës EUFOR Althea në Bosnjë-Hercegovinë me objektivin të ruhet stabiliteti në prag të zgjedhjeve të tetorit. Kontingjenti i parë me 25 pjesëtar të Bundeswehrit udhëton drejt Bosnjës në muajin gusht me një mandat parashikuar fillimisht për një vit. Gjermania do t'jap ndihmën e saj në ruajtjen e stabilitetit në prag të zgjedhjeve në tetor 2022, tha zëdhënësi i qeverisë gjermane Stefan Habestreit. Nga ana tjetër, përfaqësues të CDU-CSU u shprehën se duhet një numër më i madh forcash ushtarake. Vendimi i gjermanëve vjen pas vendimit që morën SBA-t, të cilat sankcionuan presidentin e Federatës së Bosnjë-Hercegovinës Marinko Çavara dhe ministrin e shëndetësisë në Republikën Srpska. Departamenti Amerikan i Thesarit tha se sankcionet janë vendosur ndaj zyrtarëve për shkak të aktiviteteve destabilizuese. Marinko Çavara dhe Alen Sheranić kanë ndjekur agjenda etno-nacionaliste dhe agjendën kurrisë të institucioneve demokratike të Bosnjë-Hercegovinës dhe qytetarëve, tha Brian Nelson, nën sekretar për kundër terrorizëm dhe inteligjencë në Departamentin Amerikan të Thesarit. Pra duket se Bosnja shihet si fuqi baruti nga superfuqit botërore dhe të gjithë janë ngritur në këmbë për të mos lejuar Putinin të shkaktojë destabilizim dhe duke i dërguar një mesazh të qartë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.